Presidenti i vendit Ilir Meta pas ulmeve të krye demokratit Basha, i cili e përfshiu atë në trekëndëshin e Bermudës, është hedhur në fush betej duke mos e kursyer kryetarin e opozitës Lulzim Basha. Presidenti tha se nuk i priste akuzat e Bashës, ndërsa shtoi se me anulimin e datës 30 qershor për mbajtjen e zgjedhjeve lokale, deshi t'i jepte një rrugdalë opozitës pas kërkesës me ngulm të Lulzim Bashës. Ky më ka ndjekur në Gjermani dhe më është lutur: aman, më shpëto. Po çat shpëtoi unë ty? Si shpëtoi unë ty? S'kam thënë unë të bojkotoj zgjedhjet vendore. As të kam thënë unë ligj mandatit, përkundrazi. Aman më shpëto për të shtunën, për datën 8 tetor. Unë që kohë që për hir të vendit, për hir të stabilitetit, për hir të zgjedhjeve, për hir edhe të integrimit të evropian të Shqipërisë që të merrnim negociata të çerën, atëherë të bëj këtë zgjedhje që të jap një rrugdalje dhe datën e ka caktuar pikrisht Zoti Basha. Teksa shpjegoi rastin që lidhet me zgjedhjet e 30 qershorit, presidenti bëri dhe një deklaratë mjaft të fortë, duke thënë se telefoni i tij përgjohet nga shërbimet sekrete të brendshme dhe të huaja. Mos takojmë me Zotin Ruçi, ta takoj përpara mitingut që t'ja them situatën në cilën jemi dhe mos e bëja kështu si fakt kryes, un ka për të bërë një takim gjithë fshirës nuk kisha. Unë e mora në telefon, isha në Vjet. A ishte duke ikur në Tepelen, mos gaboj, apo në Sarajevo, nuk e thashë në telefon, për gjithë arsyet. Jo se kisha probleme me të, po dihet që telefonat tonë gjithmonë përgjohen, edhe kaq, kjo ishte gjithçka. Mora për si për diçka, jo të letë. Presidentin e përgjohen? Presidentin më shumë nga të gjithë. Po është normale, s'ka asgjë të keq, është pozitive. Nga të gjithë, mos keni asnjë merak, presidenti shumë i kënaqur për këtë gjë. S'ka asnjë sekret. Ndër të tjera, Meta deklaroi se do të jetë president deri në 24 korrik 2022, afat kur përfundon edhe mandati i tij. Pas 24 korrikut, kreu i shtetit tha se do të rikthehej jetës politike. Unë kisha ca plane të tjera. Ishte 5 prilli, ndryshoi planet e mia. Po, çfarë? Po kthehemi në politikë. Tani, 25 prilli ndryshoi planin, plani im ishte që të kalojmë të situatë kaq të rëndë që nuk ja uroj asnjë presidenti, nuk besoj se asnjë president nuk do ta ketë më. Edhe për një arsye që unë do të jem aktiv politik në 25 korrik, s'kam rrugë tjetër. Në 18 janar, gjykata kushtetuese ka caktuar datën për seancën për shqyrtimin e vendimit të kuvendit për shkarkimin e presidentit Ilir Meta.